السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sabahlı zeyni hadis Emir Nyohur i sharuar pe hoxhallarve por ja vlen të përsëritet për shkak të porosisë së madhe që e bart tek i besimtarët. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, para jush keni ditët e sabrit. Ditë vështira që kërkohet për ju e sabër në rrugë të Zotit. El qabidu ala dinihi kel qabid ala jamr. Ai që dhe jetë i kapur për fenë, dhe jetë e njejtë sikur se të kapish gacën, të ngjillin. Ulil amili fihja e gjru khamsin. Ai që punon veprat mira në këto ditë, ka shpërblimin e 50 njerëzve. Thanë 50 për neve apo për tymve, thasa 50 për juve. Pa shifne, sa shpërblim të madhë fiton besimtari i cili kapët për fejnë islame në këto ditë të vështira, të materializmit të skajshëm, të nihilizmit, hedonizmit, të njerëzve që si japin rëndësi vlerave morale, që s'ka kufizime në asnjë aspekt, njerëz që u pengon besimin Zot, u pengon thirrja në vlera morale, u pengon ndershmëria në biznes, u pengon rinia qëtë e virtueshme e kështu më rath. Mirë po, myshtë është për ata që kapen për fej. Me gjithë vështisit, duke në shpërblimin e sa 50 ashabve, shokve të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë çkak, të gjithë ju rini, po edhe ju pleq, që kapin i për fej në këto kohë të vështira, dijeni se shpërblimin e keni të madh, andaj vazhdoni për qëndroni në rrugën e Zotit, vazhdoni në rrugën e besimit, vazhdoni në rrugën e adhurimeve ndaj Zotit, vazhdoni rrugën e humanizmit, të bamirësisë, të kujdesit ndaj shoqërisë, besimtar qofshin ose jo besimtar, reflektoni pozitivitet, ndani me njerëzit energji pozitive, që kemi një harmoni, një mirëqenje, ngrohtësi shpirtërore, kënaqësi edhe lumturinë këtë botë, dhe normalisht besimtarët pasaj fitojnë edhe xhenetin ahiret inshallah taala. Allah i madhëshëm na udhëzoft dhe na bëf sebeb për udhëzimin e popullit ton. Zoti shpëleft. Ju lutemi Allahut të keni një ditë të këndshme dhe të mbarë. Selamun alejkum ورحمه الله وبركاته.